Para 2 muajsh, çmimet e derivateve të naftës arritën pikun. Shqetësimi qytetarëve aso kohë nxiti kontrole më të larta nga institucionet, andaj edhe çmimet ulën paksa. Por në fillim të javës së 2 të majit, çmimet sërish janë rritur dukshme mesatare prej 1,70 euro për litër. Veç se kësaj radhe reagime nuk ka. Sipas njozve të ekonomisë, gjasat janë reale që çmimet aktuale të derivateve të mos ndryshojnë edhe për një kohë të gjatë. Është thosë që reagimi institucionave është i zbet që në bas të reagimit të tyre po shihet që bizneset nuk po kanë dalur në këtë drejtim dhe pak a shumë bën një lloj manipulimi e rrisin një çmim të lartë, pak a shumë tani mbas nëse ka reagim të opinionit dhe të institucionave relevante, ulin një çmim më të lartë dhe prapë po vinë një çmim çfarë po dojnë thjesht bizneset. Por shqetësues mbetet mos reagimi i institucioneve. Kjo heshtje, kjo letargji, është një qësi parastohis. Sepse nëse dikujt i bëhet tepër, dhe e shes se s'ka ku të ankohet, e shes se s'ka kush i interesohet për të drejtat dhe interesit e ti, për dinjitetin e ti, atër ai tërhiqet në vete dhe dikur do të eksplodojë. Eksplodimet të tila pati edhe për shembull në Francë. Sidoqoftë, qytetarët shpresojnë që çmimet të ulen. Vallaj, shumë vështirë, çmimet janë shumë të ulta, të ardhat përgjithësi, si penzia, se janë të ulta shumë. Po nuk e besoj që ka lirime derisa nuk rregullohet çështja e çmimeve në nivel botënor. Unë më thëmë buka më liru, një, dhe së temet kryesore. I laqet më liru, edhe më liru i laqet, më liru e dosene. Duhoni legislatorët, rakia, këto që jëllë dhe këto, këto rriti. Pas rritjes së çmimeve në muajin mars, inspektorët kishin gjetur sasi të mëdha të derivateve të pa deklaruara nga disa kompani. Çmimi i naftës në tregjet ndërkombëtare ditëve të fundit e kaloi nivelin e 111 dollarëve për fuqi, pasi Bashkimi Evropian prezantoi embargo ndaj importit rus të naftës.